Ka te funksiononel po shukaro trupja maro, thelabut nevoja vitaminenje minerale, li jek lenda isi, ilio magnezi, o programi avdisuno shpresa tuqe. Della duma pikërisht akallaqe, ndiqinena me si kajmaqe po but, e magnezeqe, li rëndësia leqi. ITVR Albania prezantonella. Shpresa Tuqe. Mikeshe programeqe, Shpresa Tuqe, Shukar Kavilen, ko programi avdisuno, li faliminderit ka që ilen pjesa bindahime, amari, me isnomi Rudina. Li mejsi nominaze, përshëndetje të renje, athen atëherë dondo e kora dëshira na bërkabari, Hamaqe çokollate, soka na tensa muçimete mendonesa ase që çimonaqe vaver, Litet heriden la mendo mendo e kfora, se so ndodhinella tumenca, ka i sinen bërtheme a këtar kongerqja muskulare, ka diqardatu me gjangade të rirat. I si mundësia ka të tëra këlla të ven mothode, tumenje ka tena mungesa magnezeqi. O magnezi si ek minerali thelbësor, o prall trinshell procesia ndryshome, enzimatike, ka ndihmonena o trupi të funksiononedh ki mënyra optimale. I si e zakonshme ka o trupi të thell mungesa akale mineraleqe, po but manusha na gjinena akia. Kriomaqe jeke ideja nëse thena mungesa magnezeqi. Amen ka ndahinaha tumenca, e fta shenje ka ndihmonena tumen të qenë akia. Anglaset e ndahinao shenje rudina, këmavat e penafsa ka, korasi se thena jeka po but a kalenda, këmahat e inkurajonahat e dendume mjeke familjako, kon rekomandonela lio hape nevojaqe, përballomaqe a kale problemetar. Jek shenja ka mothovedha ka o trupi amarot hedha mungesa magnezeqi, e si o kamli pe hamaqe çokollata. Karasenat e shunen, kujdeseha o trupi tu maro, o mund të mothovel tu menje, se soqet hedha nevoja. I çokollata kali i si jek, buro pedhaço magnezeko, diqedha 7% tu mare, nevojaqe e diveqe. Kokori e copa tikini e dhaqi, nëse o trupi tu maro, mangjella çokollata, ka ptha ka thena nevoja, po but magnezeqe. Jek shenja vaver motovela se terena mungesa magnezeqi, i si i spazma muskulare, na vullneteha, ose o ngërqe muskulare, ka mund të ven po but dukadune, o magnezi i si jek minerali ka ndihmonella ko relaksime muskuljengo, nëse na tereni sasia kamlia kale mineraleqe, mund të përjetonen o kontratimi na vullnetehe muskuljengo, lio spazme dukadune. O ndjenje vazhdome e anktheqe i si, jek shenja vaver, ka mothoveda i mungesa e magnezeqi. I mungesa e magnezeqi, biçela e sistemeqe që ndror sinjalja rreziqeha baraqarimaha ajall o ankthi. O lipe suplementeko e magnezeko mund të ndihmonel o hormonja. Prodhome e gjëndratar o prallki veshka, ka kontrollonedha o ankthi. A ndodhindatu me një ndojkfora, ka ili sose i sinesa para de, shukar, thena kryme aktivitetia fizike, o presioni tu maroj rateko i si opre. A kja mund të velli shenja vaver, e mungomatër o magnezi lio elektotivja. O magnezi ndihmonella ko dilatitimi lio relaksimi e njengo e rateqe, nëse thena mungesa a kale mineraleta, o enje rateqe tentonena te tangjardion, te bariolo presione rateko, ka o niveli lio elektrolitja, i si na balancomesar pasoje mungomate magnezeqi. A kia gjendja mund të anel të rollaha, presioni o pre rateko. Konstipacioni i si somollaha jek e shenjenda e mungnesaqe magnezeqe. Pra, nëse o sistemi digestiv na funksionon edhe aja sarkamlollape, a kia mund të vel sarpasoja e mungesaqe magnezeqe. O porja tentonena, te kontraktinjon po but, ka thella sasia të lade magnezeqe. Siguronjon ka të then sasie mjaftome e magnezeqe, do ne arsyenje kryesor. Jek o magnezi ndihmonella, ko relaksope e porjengo, liduj Oni keda olenja te prome e poriendar. Problemja e nalindraha mund të ndodhi nen e shkakteta bute ndryshomienda. Po axhinena ka o niveli magnezeko perella gjatë tëre lindraqe. Akia pendiola pese, nëse tena niveli tele e magnezeta, mund të teren but problemja e lindraha. Mungope e magnezeko, mund të vell jek faktori kontribume, ko funksioni sistemeko nervengo qendror. Jek shenja vaver e mungomaqe e magnezeqe, i cili o mari peç rregullome i leqe. Nëse tena mungope e magnezeqe, o muskul janë ka funksiononel, ki mënyra optimale. O idhoi si somolaha jek muskuli, bie sasiako kamlo, e magnezeko o idho tu maro, ka përbadhinjoll e marimaha çrregullome. Mikeshe kamliale, nëse terena jek ose ca ka leshe njenda, kamlolla pe te konsultonjon e mjekeha, e mënyraha ka të shtojnen o lipe magnezeko ko divesatu mare, tarollaha, i si ca faktoria. Ka influenconena ko niveli magnezeko ko trupi, Sar shembulli, ushqimje lipije po but, loneha sheqeri, kafeina li alkooli. O stresi të rolla qelëlla roli e rëndësiaha, te telavello niveli magnezeko. Jek qiva ver, ka kamlolla peteqen, i si te konsultonjon e mjekeha, di qimaqe nëse medikamentja, ka përdoronena, sidomos olla e tensionjeqe, mund të shkaktonen mungesa magnezeqi. Jek mënyra vaver, butlaçi, baraqarimaqe o niveli e magnezeko, ko trupi i si, ili o konsumo pe e ushqimjengo, ka diqena magnezi. Përpiqinjon të shtojnen ki dieta tu marrë ushqimjenje, ushqimje sar, avokado, perimja jeshile, fasule li thjerze, frute shuqe li fare, çokolata kali e 7% kakao, Linese i sinen, rodimaha suplementja, magnezeqe, provonin citre, magnezeqe. Mundësisht pluhuri, pa se cidinjolla si gjaruni maha e trupetar, qenë kujdesi, të len i doza mjaftome. Efekte anësore magnezetar, i lisosi si rrallë, mund të ndikoneko shëndetja maro e mënyrata na pritime. Ili sosio magnezi si bute rëndësiaha ko trupi, ajalsa ndodhinella bute substancienda. Nëse lela pekisasia tepri, o mund të telle efekte anësore. Ka lela pekisasia bari, o magnezi mund të shkaktonel diareja. Akuaj si ndoshta o efekti anësor, po i zakonshëm, o magnezi po tepri, sa forme e magnezeqe, sar oksidi e magnezeko, mund të shkaktonel per, so fora ko forme vavera. Të rollaha, o sasiete prome magnezeqe, mund të ndikonel ko funksionime muskuliengo, shkaktomaha qishto pe vështirësie kilipe frymako, ndryshimja ko ritmi kardiak, hipotensioni, telape e presionjeko e rateko, ndjeshmëria o pre liçhadipe, I si rëndësiako ka të havaha se o efekte anësore ko magnezi, zakonisht dodhinena ka o vlela pe kisasia but bari, ose nëse ndojek, tela problemi ko funksionimi e veshjengo, i si maha ka o veshje, i si olla ka acideno magnezi tepria këta ko trupi. Nëse mendonena se lena po but magnezi, ose ndoje ka këta ko efekte anësore, e magneze që ka përmëndindam, i si rëndësia që te, konsultonjone i qemje keha, so po si gjardunote vel muqime. Somollaca o shimja diqena magnezi, o nevoja mare e diveqe, i si buto pre, trin shell, ta desh, shtar shell, ta bish, miligramja ko dive. Liobute manushengo në rasenat e plotësonen o nevoje tu mare e diveqe, kokori e ushqimeha. O shtoj pe magnezeko ki dieta i si ek mënyra kujdesomaqe ki mënyra proaktive. Akla mungesaqe muqime, ndërso ca suplementja kamlona të lenpe ko periulle caktome e diveqe. O vavera mund të konsumonen len sofora ka isi përshtatime, tumenje. Gjinimaqe se ka isi i koha pollaçi, limaqo magnezi, kodive. Kamlonat e gjinen shtalloj ndryshome e magnezeqe, ka isi o gliceni e magnezeko, citrati e magnezeko, oksidi e magnezeko, liomalati e magnezeko. O glicinati e magnezeko kombinonello magnezi, duje molekulenje, glicine, je aminoacide, më shtetinello statusi e proteiniengo, ko trupi. Poterolla promovonella o relaksimi, li përmirësonelli cilësia e lindraqi. O kombinime magnezeco li, i gliceina, i si but biodisponome, ka pendiollape te përthithinelloqi mahakëtako trupi. Lina kamlolla petelen biva veriako anglal apo pallalko hape. I glicinatia e magnezeqi, i si ek suplementi ka mund të lelpe anglake lindra, ka dëshironena të pushonen akëtarko dive, li të pregatitinen jekrat, lindraha hor, li nandrë preme. Rekomandonjon të lempe jek ose duj ore anglake lindra. Jekleva verpinxharduno e suplementeko e magnezeko o citrati e magnezeko somolaha tentonella te absordonjol but kollaj. Somolaha o citrati e magnezeko thjesht jek efekti laksativ, natural, ko doze bare, ajall ka mund të ndikonel ko trupi. Ndryshe e glicenatar, ndoshta na ka kamensa te lensa akia, anglase te sovensa. Së mund të kam lodh tumenje të gjanë but fora ko tualeti aratiaha. Olipe tricateko, e magnezeko, po si gjarduno, ko dive, e ushimeqe rrethe javinjaqe ose e darkaqe. Ka ndimonedo lete thithinel sarp kam lollape. Oksidi magnezeko, i si e ka këta ko forme po haca disponome, e mineralienda. O përdoronjolla sofora plotësomaqo nevoje magnezeqe, nxitimaho lëvzi pe porjengo, loqarimaqe o thithipe, shmangimaqe o shqetësime a muçime stomaqeqe. Kamlolla pe telel pe sofora, ka hana ushqimi, pra e vaktienda, olipe oksideko, e magnezeko, po herët të relindraqe. I si sofora, jekqilla qi, o lata të la efektea laksative, ka qella të me të gjanë sofora ko tualeti. O malati e magnezeko, bashkonedha o magnezi e acideha malik. Kamothodiolla se baraqarella o prollope energiako. Akla arsyaqe o bute manushengo kamlonat Elena këva suplementi javinjaha ose kofilo pe diveko. Ilisoqe si po dispozome se o oksidi e magnezeko, o malati e magnezeko, kamlolla pe telelpe ushimeha. Reduktomaqe o efekti ansore bilaçe. Mi uteha sinjan tu. Isinemri Meko Studio Mikeshe Kamliale, ndiqeneno programi Shpresa Tuqe. I pjesa nglalle programeqi, dindan dume rëndësiaqe magnezeqi, kotrupja maro, lindahindam tu menca ca shenje ka motovena se tena mungo pe magnezeko, ca ushqimja ka diqena odia, sarkikoha llaçi, limaqo magnezi. Të tëra mengjina se so rëndësia ha e si të dhaha vitamine rregullisht, na kokori mashkar e ushqimjenje, ka haha, posa ili suplementja, sidomos pallalki mosha, saranda bershenje. Pa gjinja so i si rëndësia ha të dhaha li i vitamina e frymaqi. Ka ndimonena zhvillomaqe li i si maqe gjungale frymaha, nëse kamena ka të ven, frymaha llaçe, shëndeteha ake ca vitamine, frymaqe ka të ndimonen o zhvillo petumaro. I vitamina C, i si vitamina e siguriaqi, o psalmi bishutrim penella. O develi si o baria miro, asik qida ka mungonel manda. O ningela ma kokulote qarja hajali, o drejtonela man pasheko panja, o shplodhinela man, o përtërinela o shpirti, liningela ma koshtigje e drejtësiaqe. A këtar ko kami pe katherela, ko nav leko. Ili sikur ko piripe ko lugine e uçhalinjaqe, e merimako. Na katherav sadar, as e qe bila qimata, se tu i sinan manca, i rovlitiri li thupratiri, i si otka, kadena mailo. Tu shtrojneha manjanglal ki tavolina, ki prania armiqe një mire, tu zetaqeho shero miro zeteha. O qaro miro qordiola, siguriaha barvali, lila qimaha, ka shoqërone mantere divesenje jetaqe mire. Limeka banonav ko qere devleko, divesa uqe. I vitamina C, i vitamina siguriaha ka dela man indjesie siguriaqi perdi. Oj paravela ma paqja pe miro, li dobsonelo o dyshimi, ki qaqe. A kja i si vitamina ka kamlola pe ili, jek fora ko dive. Ajal, sose te na lexonaha te, meditonaha o preki çdo dive, e bersheqi. A kja vitamina transformonela jeta tu mari. Tu men ka theren po but energjia, li ka haven po but paqe. Doj, i si i vitamina P ose i vitamina pozitiviteteqi. O psalmi kapitulli shell dhe shohto, liovargu bishushtar, penella. A kja i si o dive ka o devel qerda, li te guzonjovaha, li te ngazëllënjovaha të tërë. I vitamina P, pra pozitive, kujtonela men, ka çdo dive i si jek dive llaçho, se o dia dindala menje i perendia. Nëse diqolla jek dive billaçho, mbutfora, qerdjolla o latar, kamen qalla kokori ajall. Muqen o strafti pe khameko te hinel tu mare qerete avdie. O doktoria Penena, ko jek qëndrope pozitiv, ndihmonena e manushen, të përmisonen po se gjarduno, çdo qimunatar ka isi na kajmaha. Trin, i si vitamina M, ose vitamine llaçimaqi. O Luka kapitulli shov, vargu triandutrin phenella. Te ven mëshiro me, pra, sikurse iliov tumenca, isi mëshiro me, i vitaminella qimaqi kujtonella menje, se o manushana paradiona shukar, li mungonella kja vitamina. Akëllaj si o nevoje dëshpërime që leha. Mahu mine nasik mundësia, praktiko maqe çdo dive akja vitamina. O Uliam Pen, Phenda, nëse mund të më thova vllaçipe apo nëse mund të qeram ndoj këqi, shukar, ndoj qeqe. Leonen man te qera vllakëna, të na neglizhonav akja mundësia, se ndoshta na ka na khava pale akaledromete. Pi vitamina ver but rëndësia ha zhvillomaqe frymaha, isi i vitamina B, ose i vitamina e bekomaqi. Efesianja kapitulli 3 o vargu bish libishu jek penedha. Akëna, o leqe ka palale frymaqe, ka vepronel amende. Mund të gjell but e po but o latarso mangaha, apo mendonaha. Laqet e qoll i lavdia ki kisha, ko Krishti Jezus. Të reprezenje ki jeta e jetaqe. Amen. I vitamina e bekomaqi, ndihmon edhe amen, te qaha puqipe. Agjinina ka amen, asina muqinaha te imagjinonaha dot, o beko pe perendiaha. I si ki gjëndja, te del amen, i fuqia e perendia që ki jeta je qe krishtereqi, i si e këqi, man hitime. A mangjela o beko peleko, çdo dive, a falenderonena ole, çdo dive? Amena i sinam kur ki gjëndja, te ngjitin naha, ter o bekimja e perendiaqe, ki jeta amari. Akeli vitamina frymaqi, kana kamlolla pete mungonel kur, i vitamina L, ose vitamine duraqarimaqi o nashqaripe. Je Korintasve kapitulli desh, vargu deshutrim penella. Asjek tundimi na ka raqel tu menje, përveç se o tundimi manusheko. Ka i perëndia i si paqame, na ka leonel të tundonjon, perdale zora limaqe tu maro, e tundimeha ka del tu men jekdrom niklomaqe, ka tu men mund të përballonjon. I vitamine duraqari maqi, kujtonella menje ka i si lojqite dekorajonjon, e shkakteta ka, o mëkati pengonella men. Ili Allaha, amen të shironate, si daha vaste mëkateta, ajal ka, kokori qika, triumfonella o preko mëkati, i si te, besha zorale, olate ka paqaha, ti te durjovaha lesta, i perondia dinda menje jek drom niklomaqe. I vitamina ver, ka nevojiti njolla e barjomaqe e frymaqe, i si vitamina K, ka i si vitamina e kënaqësiaqe. O Filipianja kapitulli shtar o vargu deshu duj li deshu trim penena. Me gjinava te vav, te lado, li gjinava te jetonav, li koboleqi. Çdo thanete, li çdo qimunaqe, i sinom sikli, te thav bukhalipe, li te thav boleqeha, li te vojnav kotangjipe. Me mund të qav çdo qia ana e krishteko, ka gjungala qaredha man. I vitamina e kënaqësiaqi, kujton edhe amen ka o bute manushengo, ki dynjaja në kënaqime. Ajal ka men mund të thaha nevoja e që dozaqe duj fishi akëlla vitaminaqe. Amen gjinaha ka o gjunga lipe, amaro, a vedha e krishtetar, na amendar. Forava verka tumen ka fillonen, te ankonjon, qenë një klista e bekimnjenje li lexonen i duma e perendiaqi, baraqarimaqe o niveli e vitaminako e kënaqësiako. I sili duj vitamine vavera, ka i si rëndësia sar, i vitamina K jek li K duj, jek, i si vitamina kundre dyshimeta, o dume urti, kapitulli 3 vargu pangjili shov penella. Ther paqja pe kodevel të re i leha, lima më shtit njoko gjykimi tiro, Pranoni të tëro dromati re, lio ka drejtonello shtigje ti re, i vitamina kundre dyshimeta, kujtonella me një ka o suksesia marosa krishteria, më shtetinjolla ku aftësie pa qamahe devle. O dyshimi si je ka këta ki arma pozora liesa ta njeta, ovi si arsya sose but manusha dështonena. Ili Allaha but fora, o dyshimi si arsya soso lutja mare na lidhjona pe. I vitamina K duj, i si vitamina kundër e daratar. Duj Timoteu, o kapitulli jek, o vargu e fta penella. Se i perendia na dinda meni fryma daraqe, po fryma gjungalimaqe. Kamli peli urtope. I vitamina kundër e daratar, kujton edhe amen, ka i dar i si e këqi ka krionaha kokori amen. Ojozu'e u capituli je ko vargu e ña phenedha. Cherdion Xhungalo, Litrimi, Mather Dar Lima Phanjo, se o devel Perendia tiro isi tuha, katete gja, maharron e kur, nëse i Perendia i si manca, asiek qi, li asiek na muqineda te vel kundër amendar, li akia vitamina, mjaftonedha te na thaha dar. Li vitamine fundeqi ka olata ka da dumajsi, i vitamine synimeqi. O predikusi kapitulli deshuduj, vargu deshutrim phenella. Te shuna pra, o përfundimit të tërë e ligjerataku. Therë dara këta kodevel, respekton e urdhërimja leqe, se akja isi tërësia e manusheqi. I vitamine synimeqi kujtonella menje. O synimi kryesor ki jeta mari. Akuaj si o synimi amaro, li asjek qiva ver, na kamlolla petevel për rëndësia që se akja qi. Amen këmaha te vazora le, te kënaqina e perëndia. Li o shpërblimi amaro ka vedhi lumturia, kja kja jeta lumturome, koqelli e devleha. Lena kënaj vitamina çdo diveqe mi keshe kamliale, li kujtonaha ka i fuqia, a ka le vitaminaqe, frymor, na ne thjesht ko përsëriti pe a ka le dumengo, çdo dive, po ko paqa pe lengo, li ko thoj pe lengo ki praktika. O mungo pendo e qako, a ka le vitaminengo, mund të rezultonedh ki jek jeta e krishter, bi phanji, qishli, qindi, lina savli. Mi keshe kamliale, avili koha të ndahinjova e liavdisimaqe. Kujtona atu me se mund të shunen pale akva programi, sa ili programja vera, shpresa tuqe, ko YouTube li të ndahineno la tu maremi keshenca. Mjaftonela të roden, shpresa tuqe, li karakhenot ka akla programja. Somollaha, çdo puçimaqe, mangji pelutjaqe, apo nëse kamenat e ndahineno historie tu mare, amenca. Kujtonaha tu men, të shkronena me i e klidh ki Andresa të vëra Albania. Kutia postare Shell Trianda Tiran. Të biqena me një jek emaili të vëra albania e gmail.com ose të shkronena me një jek mesazhi ki faqe amari, ko Facebook ili Instagrami të vërë shpresa tuqe. Amen urona atu men, je kur ko bekomeli shukar të shunamen ko programja e radhaqe. I TVR Albania prezantonella. Shpresa Tuqe.